të bëjnë sëjarim lidhje me qështje në saksi sondajëve. Në vitin 2020, për këto shtatë shtete, po të shofim mesatarët, si që po bëjmë sot mesatarët për këto sondazhe që janë bërë, të mm -hmm. shofim ato që ishim para 4 vjetës, para ditës zgjede, pra, sondazhet para shikoni një dalë blu, si quaj, pra një dalë të votave demokrate në këto sidomos në këto tre shtetet që janë të pa një blu. Po. Në fakt, vetë po të shofën tabelën, nuk patë një dalë blu. U fituan, ishën 6 nga 7, u fituan faktikisht nga demokratët, por me një diferencë shumë të vogël. Po, duket 0.3%, pra 0.6% shumë të vogël. Pra, vogës. E kjo gjë i vurin... Ishte fitore pa dalgë, rotë më rotë, po pa dalgë. Ishte, ishte pa dalgë. Kjo i vurin punë gjithë sondajisët, sepse e kuptuan që në kampionimet që këshim bërë, diçka këshë munguar nga votusit e Trumpit. Pra nuk i kishin kampionet e tyre, nuk kishin kapër, se mos arrojmë, për shumë, një sondaj në Pensilvani bëhet me maksimumi me njimi persona për të parashikuar se si do votojnë 7 milion. Pra, e qatë. Dhe uh një nga rësyet si pas të gjithë atyre që u morë, që me këtë punë, ishe që ka segmentet të popullësis të cilët nuk janë kapur mirë nga sondajë, nga sondajët, dhe për të kompensuar këtë defekt të vitit 20, 2020, Në zjedhët e kongresualet të vitit 22, pra Do. 2022, Ato bënë agjustime statistikore të kampionimit të tyre, pikërish për të kapur këta votus që nuk i të Trumpit që nuk i kishin kapur. Dhe sondajët parashikuan një dalg të kuqe, pra një dalg republikane që do përmbyte i kongresin nga, nga republikanët. Në fakt, senatin e fituan demokratët, dhe dhomën e përfajsuzë e fituan me, me një marjë minimal republikanët. Pra nuk Nuk pati pa edhe këtu Nuk doli dalga. ajo dalë nga Republikanë. do të thot? Dhe, pikërish nga këto dy dështime to? të fundit, gjithë sotan, sondajisët pretendojnë, pra, që kanë marë masa për adjustime statusikore, që mos të ndodhi më, sepse njëherë ju shkoj majtas, pas taj e ndryshuan shë njësën dhe ju shkoj shumë djathës, her, tani një mendojnë... Këtë herë, si e mendojnë këtë herë, me këtë tabel që kënë zjerë në... Be, besoj, besoj, se to? kemi të bëjmë me njërës profesionistë. Unë vetë vuaj shumë pikërish për të uh, centruar kampionin, sa herë që bëjë sondajë këtu në Shqipëri. Po, pa të jetë. Mund të kënë të të opozitës të cilës me, me zi i kap, do të duhet të ajustime që të, të asjela ty ku duhet. To? Dhe besoj se Shumica e sondajizve tani e kanë korigjuar shë njëzën. Dhe mos arrojmë që këtu nuk kemi një sondaj, për shumë Michigan. Tom. Michigan ajo është mesatarja e gjash sondajzëve të ndryshme që janë bërë paralelisht në të një, një kohë. Këto sondajë, le, le themi, kanë afilacion djathas dhe majtas, apo nuk, nuk kanë nësi në Sh Amerikë? Shumica dërmu se këtyre kompanive e në kompani që bënë sondajë për mediat ndryshme. Okay. Dhe presupozohet, nuk mund të afëtëdoron në zjarë, por presupposohet që sondajistët mundohen në zjerën rezultatën sa më rajtë, se, se, sepse në kluen pundu... me kredibilitetin e tyre, pa Fikrish, sepse të gjitha këto sondajë janë publikuar, unë nuk, këto nuk janë sondajë private. Nuk, nuk i kemi bërë ne këto, nuk i ka bërë sa Këto janë sondajët bërë nga kompani serios amerikane që kanë dhjetra vjetë në trajtë. Ajo që ka bërë Eduard Zalosha është pikrish interpretimi që ne i bëjnë. Jo, në, është, në, është... Jo, mbledhja jo, mdedhe të dhënave pra. Mdedhe të dhënave... Thjesht kam, kam argjuar disa orë për të mbledhë, për të logaritur gjitha bashkë për të nëzjerë mesatarët dhe kërësisht për të logaritur intervalet Statistikore diferenca. Dhe me këtë tabel rezulton fituese, ose me të dhenat e sondajshëve aktuale, rezulton fituese Harris, ka Malaharis. Ka probabilitet në disimët mëtë për fituese. Edhe përse në tre shtete diferencëve shumë e ngushtë. Vini. Edhe për të plotësuar të kjo po, diskonote zotë për të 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 një nga ndryshimet e tjera që është bërë tek mbledhe e kampionëve, është mënyra e mbledhe e kampionëve. në 2022, mbledhe e kampionëve është bërë kërësish me tëtë të elektronike në përmjet online, në përmjet kompjuterit. Po për duke qenë se baza e Trumpit kërësish ka qenë rurale, në zonat rurale, aksesi ka shumë. qenë me madhë, përndhe dhe ka pas një, një mos përputhje në, në, në rezultatet e sondajëve. Kësaj e radhe, janë marë masa për të arritur në cepa më të thellë dhe janë përdor 3-4 mënyra, telefon, e Uh, me vizita, pra nuk është më përdorë vetëm një mënyrë për të arritë... Uh, uh... Por i siet në vëmën një, le themi një opinion të një uh, shqiptari në, në shtetë bashkuarit Amerikës, si që i kishtë e bërë për shtypje fakti që Donald Trump kishtë e bërë fushat në New York, ditë e fund, pak ditë më parë. Mund të jetë New Yorku një surpriz, apo është i volosur për Demokratët? Ja, New Yorkun nuk është. Nuk ka, nuk ka fjalë. Ajo, ajo ka vlerë simbolike sepse Donald Trump është nga New Yorku veç dhe dhe e ka një pas Yorku. gjithmonë në të tij. Jo, jo se, jo se mund të ndryshojë diçka. Kjo është është puna duke bërë një matje dhe kuptohet atë vëmendja mediat etj etj. Të gjitha këto ndikojnë Po jo për vetë jo New York. Po jo për vetë New York. Mund të ketë dy arsye. Dy arsye, po. Pa. E para është pritet një surpriz New York, po përsa e për, për ketë zhjetët prezidenciale, pritet në e kongresit. Po. Sepse zhjetët nuk janë vetëm për në, në fletë në votimit, ka, po themë në disa shtete, ka dy fletë votimit, plot me zhjetët. Zhjetën gjyshtarë, zhjetën merën vendime, si për shumë në qështë e abortit, në dhjetë shtete, kemi qështë në abortit në fletë në votimit. Pra, pa, ka pa fundë... Ka pa, pra, nuk është vetëm që... një qështje. Okay. Dhe një nga rështë të tjera, kemi dhe mail ballot, pra uh, votimin me, me, me mail, ku New York mund kemi banor nga, nga shumë shum shtetet Amerikës cilat, cilat e Amerikës cilët e postojnë oh. votën. Pra, ideja është që ka, uh, ka shumë arsuje për të bërë fushatë.